Mirëmëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë që në këto momente të lusim së bashku mëngjesoren apo lutjen e mëngjesit. Sot është e shtunë dhe jemi në javën e 13 gjatë vitit liturgjik, kurse psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Agimi i vishet qiellit, dita përshkohet rruzullit, jehon shigjeta dritës, çahet çdo tokë rrëshqitëse. Të bjerë fantazma e natës, të shembet mëkati i mendjes, të shuhet çdo tmerr që solli në errësirë nata fajtore. Në mëngjes ajo e fundit që shtrirë përdhe e presim, për ne në dritë të zhduket, derisa me këngë bën zhurmë. Atit Hyj i qoftë lavdia, dhe Birit të tij të vetëm, me Shpirtin ngushëllimtar, ndër shekujt e amshuar. Amen. Antifona e parë. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës për të përsiatur fjalët e tua, o Zot. Psalmi 119. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Me gjithë zemër të thërras, o Zot, më dëgjo. Dhe do t'i mbaj urdhërimet e tua. Klitha drejt teje dhe më shpëto, që t'i ruaj dëshmitë e tua. Para agimit zgjohem e të thërras në ndihmë, shpresoj në fjalën tënde. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës, për të përsiatur fjalët e tua. Ma dëgjo zërin sipas mëshirës sate, o Zot, e bëj të jetoj sipas gjyqit tënd. U afruan ata që më salvon diekeqas, janë larg nga ligji yt. Por ti, o Zot, je afër, besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Që mo t'i di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Sytë e mi zgjohen para rojës së natës, për të përsiatur fjalët e tua, o Zot. Antifona e dytë, Zoti është forca dhe fuqia ime, Ai më shpëtoi. Kënga nga Libri i Daljes, kapitulli 15, Himn fitorie për kalimin e Detit të Kuq. Le t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht ngadhnjeu. Kalë e kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime. Ai, veç Ai më shpëtoi. Ai është Hyji im, atë e lavdëroj. Është Hyji i atit tim, atë e lartësoj. Zotin askush s'e mund. Jahve emrin e ka. Çerre ushtritë e Faraonit. Në det i plandosi. Me frymën e felgrimit tënd ujërat u bashkuan, pendë u bënë valët shkumuese. Thellësitë u ngurën në fundin e detit. Thoshte armiku. I sulem pas do ta zë, do ta ndaj prenë. Shpirti do të më ngopet. Do të vringëlloj shpatën, dora ime do t'i vrasë. I fryve detit, e deti i mbuloi. U zhdukën si plumbi në ujërat e përfrigueshme. Kush është si ti ndër ta zota, o Zot? Kush është si ti, i madhërueshëm në shenjtëri? I tmerrshëm dhe i lavdishëm. Që bën mrekulli? E ti e shtrive dorën. Toka i përpiu. Hiri yt e përcolli këtë popull që ti e shpërbleve. I prinë me fuqinë tënde në banesën tënde të shenjtë. Do ta shtish dhe do ta mbjellësh. Në malin e trashëgimit tënd, në banesën tënde të përhershme. Që ti vetë e përgatite, o Zot. Shenjtërore, o Zot, me duart e tua të përftuar. Zoti do të sundojë. Përgjithmonë e mot të jetës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Zoti është forca dhe fuqia ime, Ai më shpëtoi. Antifona e tretë. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha. Psalmi 117. Grishje për ta lavdëruar Zotin për dashurinë e tij. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha, madhërojeni së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikëria e Zotit qëndron për amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin, o kombe të gjitha. Lexim i shkurtër marrë nga Letra e dytë e Pjetrit, kapitulli i parë, rreshtat 10 deri në 11. Vëllezër, mundohuni ta përforconi përherë e më tepër thirrjen dhe zgjedhjen tuaj. Nëse bëni kështu, kurrë nuk do të bini në mëkat. Kështu vërtet do t'ju hapet plotësisht hyrja në mbretërinë e amshuar të Zotit tonë Jezu Krishtit. Përgjigja e shkurtër. E thërras Zotin, ti je strehimi im. E thërras Zotin, ti je strehimi im. E mira ime në tokën e të gjallëve. Ti je strehimi im. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. E thërras Zotin, ti je strehimi im. Kënga ungjillore Benedictus. Antifona. Shndriti o Zot ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse e premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shndriti o Zot ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Lutjet e besimtarëve. Ta bekojmë Krishtin, i cili deshi të jetë i ngjashëm me vëllezërit në gjithçka, për t'u bërë për ne te Hyji Meshtar i mëshirshëm dhe besnik, t'ia drejtojmë lutjen tonë. Na i çel o Zot thesaret e dashurisë sate. O Krisht, Diell i drejtësisë, Ti na ke shndritur me pagëzim, kjo ditë të qoftë kushtuar Ty. Na i çel o Zot thesaret e dashurisë sate. Sot do të të bekojmë dhe emrin tënd do ta madhërojmë në çdo gjë. Na i çel o Zot thesaret e dashurisë sate. Virgjëra Mari, Nëna jote, me kujdes e dëgjonte dhe zbatonte fjalën tënde. Drejtoji sot me fjalën tënde hapat tanë. Na i çel o Zot thesaret e dashurisë sate. Bëj që në shkatërrueshmërinë e kësaj bote ta presim pashkatërrueshmërinë qiellore, që me fe, shpresë dhe dashuri ta provojmë që tani gëzimin e lumturisë sate. Na i çel o Zot thesaret e dashurisë sate. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Bëj o Hyj i Gjithëpushtetshëm, ta shpallim fuqinë e Birit tënd të ngjallur, kështu që sikurse morëm pengun e dhuratës, të mund t'i fitojmë nëpër të dhuratat qiellore, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.